Ej, bekim, ja ku jam sërish këtu me ju. Ju kërkoj ndjes që më desh të largohem, po... Ja ku jam sërish, unë provova që të shkoja t'i hapja në Facebook ose në celular ato që kisha ndarë, por ishte pa mundur, unë dola, pa dashën time dola. Mirë. E, kjo është hera ty që futa, po sa po të prisja, moj bia e zotit, sa po të prisja, sepse unë nuk e kam celularin tjetër dhe kisha nevoj për ndimën të onda. Që të më pësosh këtu ato vargje që unë kam nevoj. Edhe isha futur pak më përpara dhe provova që të dilja për t'i parë, sepse po më thoshin që shikohesh, pasaj pash që unë kisha ikur. Tani, motor, a mundesh ti këtu te komentet të më dërgosh pak ligjin e për të rirë 3410? Më përpara ishin disa persona, 6-8 veta, po ne filluam me... O aty unë që jenë e shjerë në gjuhën e Zotit. Edhe pastaj të falender shumë, të dua shumë, në emër të Jezusit të dua shumë. Mirë, më ndimo pak të lutem. Mund të më postosh pak tek mesajët njëra nga ju. Ligji për të rje 3410, ku flitet që as një tjetër nuk ka folur me Zotin. Po, ligji për të rjetë 34-10, ashtu si Mojsiu, sy më sy. As një tjetër nuk mundi të fliste më me Zotin, as një i dërguar, as një dëshmitar, as një profet tjetër nuk arritur që të flasin me Zotin sy në sy përveç Mojsiu. Dhe ashtu si Jezusi dhe Mojsiu është i gjallë, ndodhet i gjallë në qiell, dhe Zoti e ka varrosur Mojsiu me duart e tij. Por asë një njëri nuk mësoj kur se ku ndodhej varri i Mojsiu. Kjo me sa duket për nga të reguar në njerëzve sot që të mos i kushtojmë rëndësi varreve. Pra, herën e parë një folëm që Mojsiu është ai me të cilin Zoti foli drejt për së drejti. Jeto 120 vjeç dhe nuk ndjeu plakje trupiti. Sytë e ti ishin si pish, nuk ishin asë një problem, nuk ishin nevoj për syze, dhe trupi ti ishte i freskë dhe në moshën 120 vjeqare. Dhe Zoti e ka varrosur me duart e veta dhe qithashtu është i vetmi. Askush nuk e ka gjetur varrin se ku Mojsiu është varrosur, dhe thua që ai e thuet. Kjo që është e vërtet, se Biblia është një fjallë e vërtet, gjithë shka që thuet aty është e vërtetë. Dhe është interesante se si edhe numrat, ndo njëherë që Zotë përdor për të na përdor neve fjallën, për të na përquar neve fjallën, për të na përdor, për të na përquar neve fjallën, është shumë shumë interesante, se është tam herën e partë të Eksodit 14-14, ose si që fletë për familjen të Korintasve 11-11, dhe kure me ndonë dy njësha, dhe më dhe një, duke që kur burë dhe gruja janë një, normale, janë një vetëm dhe pasaj bën një dyshe, plotësohen dy njësha dhe bëhet dy, një. Unë vetë shikoj dhe në këtë formë, sa që diqëm që fletë Zotë me ne, ose ndë njërë ku shikoj 17-17, për shumbull, e shumë e që diqëme. Së për e gjenë të kligji për të rjerë 34-10. Për shëndetje, bekime, më tërkesve... Kefsere, shumë bekime, shumë bekime për të gjitha ju në emër të Jezusit. Dhe gjithashtu është pikërisht e kë Jozueo, Zoti fletë shumë herë për trimërit, që ne duhet të jemi të fort, të mos kemi frikë, të mos kemi frikë, të mos lejojmë asë një barjerë, asë një barjerë që të nga bëjnë dhe të kemi frikë, ne kemi frikë vetëm Zotit. Sepse Zotit thot, unë kam shumë nevoj që ju të mi hapë, Zotit thot përshrit e kjo Jozueo, 1:7, unë nuk kam Biblën këtu dhe nuk kam
celular tjetër ku un kam shkarkuar Biblia, ti kam shkarkuar në këtë celular, provova që ti hapi atë po më mbyll, sepse sa po erdha nga rruga, edhe nëse dikush mundet të më ndihmoj, e gjeta këtë bark. Po, ma dërgo motor. Të dua shumë, të kam shumë zemër, të kërkoj shumë djes. Ma dërgo aty me mesaj që ne vetë ti fiksojmë, si dhe herën e parë, Zoti flet qartë me ne. Herën e parë të kësa unë isha duke shpjeguar për fëmijët, me erdhën ato vargje vetë. Unë nuk jam tipi që i mbaj më për mënd të shjërat, për tani lavdi Zotit, unë nuk e kam pas këtë dhunti, Zotit po ma jep këtë dhunti. Bekime, bekime, më tër shkurta, dhe bekime dhe javë të mbarë. Amen, e kemi filluar javën djetë. Po, unë më interesova për këtë ditën e shabatit, si që thashe e në kaluar që do të interesova për ditën e shabatit, dhe pse ne dhe festojmë të djelën dhe bëjmë pushim të djelën dhe jo të shtunën. Dhe në të vërtet, dita e djelë është dita e pare javës, si pas Biblës, dita e djelë është dita e pare javës, por a i ka futur kudo, është përpjekur që kudo të ndërhy, e kuptoni që neve të mos i përkushtoheshim tamam të shtunën, të shtunës. Pra, dita e shtunës është dita e pushimit, dita e shtunës është dita e shabatit, ndërsa dita e djelë duhet të ishte dita e parë për të gjithë motër, jo zemër, 34 vargu 10. Vetëm 34:10. Dita e shtunë është dita e shabatit dhe dita e shtunë është dita që neve duhet të bënim kishën, sepse kanë nxitur për ta bërë të diellën, këtë me sa duket manipulime të kishës katolike dhe në të tjerët dhe të tjerët e kanë ndjekur kështu. Por, dita e shtunë është dita e pushimit, dita e shabatit dhe dita e diellë është dita e parë javës, të bëjë thënë. Të pak të natë mbrëmja, ku unë po i shkruaja vëlla Elias, në ora 12 që del këtu të këfasha, edhe i më tha po, këtë drejt, dita e shabatit është e shtuna dhe dita e pare javës është dita e djelë. Kështu që, sot e hëm, jemi në ditën e dy të javës. A ma ke dërgu? Ama ke ligji për të rjerë, për të gjithë rrë... Jo, nuk për shikoj, nëse ma ke tërgur bia e Zotit, ligji për të rrë... Po pëse s'pu ma dërga. Mje, pikër ishtë aty, të ligji për të rrë, flitet që Mojsiu është i vetmi që foli, që e pa Zotit sy më sy. Pëse të kjo zueo, gjatë gjithë kohë Zotit në thotë të jesh i fort dhe trim, nëse ti nuk do të shikosh as para, as majtas, ju mba një shënim dhe mund t'i lexoni vetë më mbrapa, jo zueo 1-3, 2-27 dhe 1-27 dhe 1-7. Mi mba një shënim, dikur që është pak këshu praktik me këto celularët, ti marri dhe ti komentoj këto. Por mba një shënim dhe i ledzoni më mbrapa të Biblia. Jozueu 1:3, dhe unë ju inkurajo juve sot me këto vargje të Biblës. Jozueu 1:3, ligji 34:10, unë kam një Bibël në italisht, po tani një anglisht, një italisht, një shqip, Shiko, te grupi jonë, më tër Fatiko, te grupi jonë, unë i kam postuar aty. Që i kam postuar shumë brëm. Shiko e ligjën e për të rirë kur fletë për Mojsion, dhe pasaj këto te Jozueu. Edhe buri më deshë tani, më vjen kështë i dashur. Që më duhet të mbyll telefonin. Po e ti që unë jam online tani. Ja, pikërisht atje. Mirë, do një lutje që neve të të bëjmë së bashku sot? Sepse më mbrapa më duhet, kam përgatitur dhe një temë ku do të flasim për martesën, për familjen si pas Biblës. Se sa e shetë është familja. Okej, lafti jesë si përri me kuptoj. Tërkoj mesaj të shtim se sa e shetë dhe sa e bukur që është familja, por kjo nuk do të thot që të dëshpëroni ju që jeni vetëm, sepse shkoa që Zotit do që të kaloni ko me Zotin, të njini Zotin,
të nuk do të thotë që ju nuk i merrni bekimet e Zotit nëse jeni vetëm, sepse Zoti ka bekime për të gjithë. Zoti ka bekime për të gjithë. Edhe Zoti do, ne dim që Zoti është një Zot xhelos, dhe Zoti kur ka parë që neve ju kemi përkushtuar, dhe unë kam qenë shumë kohë vetëm, për shembull, kur ka parë që ne ju kemi përkushtuar shumë një gjë ose një njeriu, atëherë Zoti kërkon kohën e tij. Edhe bekime për të gjithë, nuk mundesh të përkthesh të gjitha gjët, po, në mundem të përkthesh, sepse unë në Itali jam, po thjesht nuk dua të bëj konfuzion me ju tani edhe të rri. Edhe plus që kjo bibla që unë kam, kjo bibla që unë kam, kam përshtypjen që duhet jetë La Bibla di Gjeruzaleme, duhet jetë një Bibël katolike. Edhe për këtë, sepse unë i kam biblat në Shqipëri, kur kam ardhur, edhe jam për shumë praktike me shkarkimet në telefon, e kam shkarkuar tek telefoni tjetër. Nuk e kam përdorur në fakt të bibër. Plus që është e shkruar ndryshe, jo si të tonë, për me isa. Ja të presim që dhja e Zotit do të na i dërgoj. Po, është ndryshe. Atëherë, ligjëve 34 vjet. Sa në gjërë, gjojë. Mirë. Sot, do të mba një mënë që të dëgjoni dhe në gjuhën e Zotit lutjen, edhe këto që unë ju thash, jo Zueo, po ju keni një Bibël për para. Jo, nuk është e shkruar ashtu, është shumë ndryshe. I ka numrat këtu në anë, do me thënë edhe shumë ndryshe, është shkruetur si libër, si roman. Pastaj ka konkluzionet të vetë priftërive, kanë thënë konkluzionet të nuk e kuptoj pse. Do të studiu më brapa këtë. Po, falinderit, bekime, ja, kjo është. Nuk doli më në Izrael, një profet i ngjashëm e Mojsiut me të cilin Zoti fliste sy në sy. Pra, aq shumë i bekuar ishte Mojsiu i cili jetoi 120 vjeç dhe nuk doli më një profet tjetër aq i ngjashëm me Mojsiun. Dhe pse është kaq i rëndësishëm Mojsiu, se për posë këtyre gjërave ju dhan ligje. Ky ligj të cilin nuk Jezus Krishti nuk erdhi për ta shfuqizuar, por erdhi për ta plotësuar, për ta përmbushur, është përkthyer në një Bibël, për ta plotësuar është përkthyer në një Bibël tjetër. Dhe gjithashtu neve na porositet tek Josue, Eksodi vargu 15, e gjeta këtë? Po. Po, ma dërgon. 17, Eksodi 17 vargu 15. Po, mund të ma dërgosh. Po e shkruaj. Po, kur shkoni tek Bibla online, ju vetëm bëni copy dhe tak e bëni paste. Po, këto i kemi marrë javën e kaluar të premten. Mojsiu ndërtoi pastaj një altar në të cilin e vuri emrin Zoti është flamuri im. Haleluja, Zoti është flamuri jon. Zoti është flamuri jon. Pa humbur kohë, sërish aty neve na kërkohet. Nëse ti do të zbatosh këtë ligj, dhe nuk do të shikosh as para, as majtas, as djaftas, dhe kjo mund të thuhet tek Josue 2:27,
ose një 27, nuk e di tamam tani. Nëse ti nuk do të shikosh as majt, as djatha, se do të zbatosh këtë liq, as një e keshë nuk do të bjerë mbi ty, sepse Zoti është Zoti për të shëruar. Çuditërisht, më brëmi kisha mësuar për mëndësh, sot i kisha qefir më të masë, sepse i kisha bërë screenshot, i kisha t'gachme, biblat i kam qkaku me tek telefoni aty, por ja që nuk mundoth telefoni. Dhe... A, nuk di... tek Bibla mund të shkosh, mirë, ti vetëm shkruaj ato që unë kam postuar, vetëm shkruaj, për shembull Josue, kaq, kaq, vetëm shkruaj numrat dhe motrat e tjera na ndihmojnë. Zoti ju bekof shumë edhe juve, motër Vitore Bardhoku, Zoti ju bekof shumë. Ne nuk kemi pse të flasim nga imagjinata jonë dhe nuk kemi pse të kemi frikë edhe për luftën, sepse shumë njerëz edhe të krishterë tani po shikoj shumë ëndra, janë shumë të trembur. Kam dhe plasi lufta e tretë botërore, ne nuk duhet të kemi asë një frikë, sepse Zoti lufton për ne. Nuk duhet të kemi asë dhe një loj frike. Dhe gjithashtu, Zoti siguron gjithçka. Zoti siguron gjithçka që na duhet. Ashtu si që siguroi Izraelitëve në shkretë të tjerë, mana, ushqim, çdo gjë. Por ne duhet të kujtojmë Zotit. Zoti ke thënë, rrinë në paqe, do të luftoj unë për ty. Ky është premtimi jot. Atëherë ne po qëndrojmë në paqe dhe ti do të luftosh për ne. Por shumë e rëndësishme që ne të jemi tepër të pastër në gjithçka që Zoti thot, edhe të lajmi me gjakun e Krishtit të themi Perëndi, po, unë kam mëkatuar dhe unë vi përpara teje në fronin tënd duke u penduar për të gjitha mëkatet që kam bërë. E pranoj mëkatin tim. Të kërkoj falje Zotim dhe pranoj që Jezus Krishti u kryqëzua për mua për mëkatet e mia dhe nga tani e tutje unë kam vendosur të ndjek Jezusin e mbrapa më nuk dhehem. Dhe nga tani e tutje unë kam një jetë të re, një gjak të ri, të jam e larë me gjakun e Krishtit, jam e larë me gjakun e Krishtit, thonë jo, dhe nuk përsëris më as edhe një gabim, sepse gjaku i Zotit nuk është lodër, nuk është loj, ne nuk mund të luajmë, ne nuk mund të bëjmë të njëjtin gabim, sepse Zotit është në Bibël, ku Zotit ka thënë që nuk do të jetë më askush tjetër, që do të kryqëzohet për ju. Pra, nuk do të jetë më, pra ndaj ne, sa herë që kemi mëkatuar pa vetë dijen tonë, është mirë të shkojmë te Zoti dhe të themi Zot më fal. Dhe nëse kemi mëkatuar, do të thotë që nuk kemi jetuar, nuk kemi qenë ende në frym. Duhet të kërkoni Zotit të jetoni në frym, se kush është në frym nuk mundet të mëkatoj. Sërish kështu thuhet në Bibël. Kush është në frym nuk mundet të mëkatoj. Vëllai Liri, unë të falenderoj dhe unë të bekoj gjithashtu shumë në emër të Jezusit, por tani është momenti që ti dhe kush është praktik me Biblën që ka në telefon, të më postoj ato vargje. Në rregull. Përsa i përket Biblës për fëmijë, unë po shkoj tek televizori, edhe e zgjidhim kështu këtë punë. Lavdi Jezusit që na ka dhënë Zoti gjitha mënyrat për ta zgjedhur çështjen. Shkojmë këtu. Pa hasë edhe këtë për vargjet e zjedhim këto e shkarkojmë në YouTube. Mija. Deshte dhe për në pizze? Ja që mu desh që të mos e kisha telefon, nuk do të ndodhe ma. Sepse vajza tjetër studion online, ajo shko në shkollë, për i ka të gjitha mësimet në telefon, edhe i duhet telefonit. Atëherë, shkojmë tek Bibla për fëmijë. Këtu jemi tek, pa këtu. Këto janë pjesët që ne kemi marrë, we lived in a beautiful world. Ju të rritur të mos e mërzisni, si sa ta ledzoj pak për fëmije dhe unë jam me ju gjithashtu, po edhe ju se dhe gjoni pak anglisht nuk ju bën kesh. Vetëm se këtu në televizor duhet me hamendësu ku janë pjesët.
And Joseph was thrown into prison. In prison, Josefi, Mojsiu, të shof pak figurat edhe të hamendesoj, po shikoj. The other side, Pharaoh and his army followed them into the sea. Këtë kemi marrën e kaluar që faraoni me ushtrinë e tij ndoqën në qiell, Zoti ja kishte ngurtësuar zemrën atij. A Voice in the Night. Unë mendoj që është diçka tjetër përpara se të jetë A Voice in the Night, një zë në natë. Okej, do shkoj. Then God gave Moses the ten. Këtu jemi kur Zoti i dha Mojsiut 10 urdhërimet. Ndoshta do të gjej një kohë më mbrapa ose nesër për ta. Commandments on two stone tablets. Don't worship other gods. Don't make idols. Treat my name. Do shta do të gjej një moment tjetër për të hedhur Biblën për fëmijë. Këtë e kalojmë tani së bashku. Edhe pastaj unë fshin nga online. Nëse ka dikush ndonjë lutje, do gjej një moment tjetër sot nesër në orën 4. Nesër në orën 4 do shkoj edhe aty t'ja bëj fëmijëve pjesën e tyre. Dërsa tani po kalojmë së bashku. Edhe unë po shkoj në Biblën për të rritur. Motër, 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 bia e Zotit. Ha. Vetëm të më shkruaj e vargjet, po s'ka gjë. Vetëm te grupi ku unë kam postuar, vetëm të më shkruash, nuk ka gjë që s'dimi bërë kështu, po të më shkruash vargjet. Ok, Perëndin e emër të Jezusit unë shpall gjakun e Krishtit dhe unë tani e hap Biblën këtu në YouTube në emër të Jezusit. Forca Zot më ndihmo. Unë jam e fortë me anë të Krishtit që më forcon. Shpejt, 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 shpejt. Shpejt. Nuk e kuptoj pse, sepse po studioja njëkohësisht për gjërat e tjera. E kisha menduar mbrëm kam mbaru pun me këtë pjesë. Edhe po studioja për temën që kam për sot. Sa mrekullueshme është të jemi një familje. Sa mrekullueshme është të jemi një familje. Një familje në Krisht. Jo. Ha, po e bini pak tavolinës ju aty? Okay. Në anglisht. Shqip. Unë thye çdo shigjet helmi në emër të Jezusit dhe thye çdo pengesë në emër të Jezusit, së bashku me ju. Ne thyem së bashku çdo pengesë dhe më vjen shumë keq se kisha përgatitur tek numrat, tek Josueu dhe pjesën e Biblës për fëmijë. Ja, nuk më del këtu në YouTube. Më del pjesa e Biblës në shqip për fëmijat. Mje. Hajt. Po jo, nuk keni Biblën të shkarkuar aty që nuk mi dërgoni mua kësho? Ca vargja nga Josueu nga numrat që juve ju bën për shtypja? Hanja. Pse?
pse duhet t'i them vetëm unë? Pa më thoni pak. Bekime vëlla Albion, bekime sa i mirë. Mirë, unë e se nërën 4 do të jam për fëmijët prap, sepse sot nuk kam mjetët didaktike të punës. nuk kam celularin tjetër për të shpjegu dhe online është gjithë filme, nuk e kam e pjesë në celular. Herën e kaluar të premten, ju kam dhënë eksodi 14-14, eksodi 15-26, eksodi 17-15 dhe eksodi 20, ku është gjithë ligji, tek eksodi 20, gjithë ligji që ju ka dhënë Mojsiu. Kurse sot, Mateo 3:44, atëherë Jezusi u çua prej në shkretë të tjera që djalli ta tundonte dhe mbasi argjëroi 40 ditët, po unë po të kërkoj diçka tjetër. Ke një problem? Ma thuaj, në rregull, unë po luta. Perëndi i dashur, në emër të Jezusit unë sjell përpara te vëlla Albionin, Perëndi, në emër të Jezus Krishtit Zot. Unë atë problem, Perëndi, them shporu në emër të Jezusit. Sado i madh të jetë mali që ndodhet tani përpara vëlla Albionit, unë them në emër të Jezusit, ti nuk ke fuqi të ndikosh në jetën dhe në mendimet e tij, sepse ai është i qetë, është në paqe, sepse ti Zot lufton për të. Në emër të Jezus Krishtit, çdo problem tani sheshohet, nuk ekziston më. Çdo problem që deri pak sekonda më parë i dukej një errësirë e madhe, ti Zot ke vendosur dritën tënde. Ti Zot e ke ndriçuar atë errësirë, Zot, dhe e ke bër jo më problem, nuk është më, nuk ekziston më. Sepse ti Zot je një Zot i drejtë. Ti Zot je një Zot i drejtë dhe ti mbron të tut kudo që ndodhen. Dhe ai është i jot i Perëndi. Ai të është dorëzuar ty Zot. Ai ka bërë lutjen e shpëtimit. Ai ka pranuar Jezusin si Zot dhe shpëtimtar. Ka larë mëkatet e tij me gjakun e Krishtit dhe tashmë është një njeri i ri që zbaton fjalën e Jezus Krishtit, që ndjek udhëzimet që Zoti i ka dhënë dhe zbaton urdhërimet në ligjin e Mojsiut. Në emër të Jezusit un lutem dhe them Amen. Amen. Nusja jote i ka sy të kuqe. Ma ka thënë edhe herë tjetër dhe ka mendu që më ke thënë për mua. Syrin e ka të kuq, po... Po të çfarë kanë thënë doktorët? Syri e ka të kuqe ajo. O, haleluja, një drejtor banke ka pranuar në emër të Jezusit se tunë, motra jote ka syrin e kush, po qëfar ka thënë doktori, oke. Okay. Zotë prindin në emër të Jezusit të kërkoj falje dhe më shqip për atë grua, Zotë, kërkoj që ajo të jetë një motër e bekuar që të përgjërohet dhe të lutet ty, Zotë. Së bashku me vëlla Albionin ato të dy, Zotë, bën një grup, bën një kish, bën një familja, kam bërë një beslidhje për para teja në tempullin të ndo, Zot, dhe ato të dy lutën, o Zot, sepse ti ke thënë që kur dy ose më shumë njerëz bashkohen, atëherë lutja ka fuqi. Në emër të Jezusit unë kërkoj tani shërim për atë motër, Zot. Kërkoj që ti ta falësh, ta mëshirosh, o Zot. Ta lash në gjakun tënde, Zot. Të pendohet për çka që ka bërë në jetë Perëndia im, gabim kundër teja, Zot. Dhe ti e ke falur, Zot, dhe ti e do, Zot. O sa shumë e do ti atë motër Perëndia im. Ti e do atë motër, Zot, sepse ti e ke blerë shtret me gjakun tënd. Daj unë tani kërkoj shërim në emër të Jezus Krishtit. Kërkoj që ajo të jetë 100% e dorëzuar në ty, dhe ajo të shpallë shërim në vetën e saj. Në emër të Jezusit, unë tani shpallë shërim, në emër të Jezusit, trupi im i larë me gjakun e Krishtit, dhe gjithë njerëzve që ndodhen, gjithë vëllezëve dhe motrave që ndodhen online. Në emër të Jezus Krishtit, unë e kam shpallur atë motër të shëruar, në emër të Jezusit, ajo do të falenderoj ty, o Perëndi, gjatë gjithë ditëve të jetës së saj. Ajo do të falenderoj ty që ti je doktori i saj. Do të falenderoj ty, Jezus, që morë sëmundjet, mëkatet, gabimet, vuajtjet, të gjitha errësirat e saj. Në emër të Jezusit, unë lutem dhe them, Amen, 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 Amen.
E shpallim të shëruar në emër të Jezusit. Po, në emër të Jezusit e shpallim të shëruar atë motër në emër të Jezusit. Më të vajza i më tha. Po ti tha, priftja për që lutash ashtu, po, ka ca kokja, dhe thashëm, ne të gjithë mund të mbajmë barat të njëri tjetrit dhe ne të gjithë lutemi për njëri tjetrin. Ne nuk duhet të harrojmë kur, kur Mojsiut, për sëri të këtë kësodi, me që unë e ka marrë nga fillimi për fëmijet, Mojsiut i umpin duart, nesë në orën 4 do të jem do shta 20 minuta, 25 minuta për vetëm për fëmijet. Edhe ju do t'jeni aty me mua për të bekuar, po... Kërkojnë ndjes që nuk e kam aplikacionin sot, por s'ka gjë, kanë goxha ato për të mësuar, kanë mjaftueshëm, se kur ja kanë dhënë me shumicë. Edhe ajo që po the tek Mojsiu, ai po mbante duart lart kur ishte lufta e izraelitëve kundër Amalekut, ai po mbante duart lart dhe vëllai i tij Aroni po e ndimonte sepse Mojsiut po i lodheshin duart, edhe ai po e ndimonte që të mbante duart lart së bashku me një shokun tjetër të tij. Ne së bashku të gjithë kërkojmë, ne jemi së bashku për të lutur si një trup i vetëm, sepse nëse njëra dore i një dhem, normale që ndjen dhimbje gjithë trupi. Edhe kështu që ne nuk duhet që ta e braktisim apo ta lëmë njëri tjetrin në vuajtje, por të gjithë së bashku duhet të lutemi. Por ka edhe diçka të cilun unë e kam bërë parim tashmë, që ne duhet ta falim vëllain ton deri në 77 herë dhe duhet ta duam fort, por gjithashtu edhe duhet të qortojmë. Qortimi jo në sytet e tjerëve për të dukur, jo për ta përgojuar, por nëse ne nuk do ta qortojmë asnjëherë, askush nuk do të ndërtohet. Do me thëmë, gjithmonë të ku mbështetë tek Biblia, shiko, unë mendoj që është kështu, dhe kur dy persona nuk munden së bashku të dali në një konkluzion, sepse kanë mendime të kundërta, atëherë duhet të flasin me pleqtë e kishës, më të moshuarit në kishë, së bashku, pa dashur të akuzojnë apo të shkelin njërin të shkelin tjetrin, sepse kush pjesë e trupit, dëshiron të shkelin unë, po dëshiron të shkel tjetrën. Po mendoj tashtu se nëse dora ime, se prandaj thotë Zoti që jemi një trup i vetëm, nëse dora ime dëshiron ma fut, ja fut faqes kështu pau, më dhem mua. Po edhe dora nuk ndihet mirë, domethënë trafi veten. Kështu që ne nuk duhet të godasim njëri tjetrin. Nuk duhet të godasim njëri tjetrin, por ne gjithashtu kemi aftësinë e dallimit të frymrave. Unë kam këtë. Pavarësisht që unë e dalloj shumë mirë, kam aftësinë e dallimit të frymrave, vetë edhe lutem për persona të veçantë, por shumë për vëllezër, motra, por kam edhe këtë që edhe Zoti më fal që shumë herë preferoj më mirë të largohem kur shikoj pabesi të pafalshme, do me thënë, të shmange. Se Zotin në thot shmangu nga i pabesi, Zotin në thot që shoqëria e keqe prish zakonet e mira. Ende nuk e kam të qartë që duhet ta bëj këtë gjë me vëllezërit dhe motrat në Krishtin, apo sepse unë kam një zemër të mirë dhe apo me botën. Se pavarësisht që unë filloj të shmange, më sërish ku më shkruajnë, ku më telefonojnë, unë përgjigjem, unë jam sërish e gatshme për të ndihmuar. Normale, ne do të jemi gjithmonë të gatshëm sepse ne do të falim dhe Zoti po flet me mua tani deri në 77 gjithmonë herë, por duhet të kemi kujdes që ato që shoqëria e keqe të mos prish zakonet tona të mira. Duhet kemi shumë kujdes për këtë gjë. Dhe pastaj duhet kemi kujdes me njerëzit që shkelin besën e dhënë Zotit. Duhet do me thënë, ose ka qenë me Zotin, se normalisht nuk mund të më katosh kur janë në frym, nuk mund të më katosh kur janë me Zotin. E duhet të lutemi fort për të. Por, sidomos, përsa i përket familjes tonë pastaj, unë dëgjova dhe pastorin, unë e harova emrin, ai pastori kosovar, që edhe këndon, edhe kështu kisha menduar edhe unë, që në familje, jo më kot është familja jote, jo më kot. Duhet të falim, të durojmë, të lutemi dhe sigurisht që Zoti bën mrekullira dhe Zoti gjithçka e lejon për një arsye, për të qenë ne më të fortë. Për të qenë ne më të fortë. Edhe haleluja. Haleluja. Haleluja.
Pastor Akili ke shkruajtur ti? Jo, nuk ishte Pastor Akili, nuk është Kosovar. Është Tiranës. Pastor Akili është Tiranës, por është një pastor Kosovar që po pse haro? Drilani. Drilon, po Drilon, Pastor Drilani. Ju të gjithëve tani shokët e ne të bekojmë në emër të Jezit, motra ime, të përshëndes Albion dhe Lumturia dhe Marcela, të kam shumë gjatë ty, never respect për ty, tanë dhe për familjen tënë dhe tani, okej. Okay, dhe ne të përshëndesim shumë në emër të Jezusit dhe ju të dy jeni bekim dhe ju jeni se ju jeni bebe e syve të Zotit dhe mos keni asnjë merak në emër të Jezus Krishtit, motër Marcela është e shëruar në emër të Jezusit, motër Marcela është e shëruar në emër të Jezusit. Unë nuk kam menduar se edhe në parë më ke thënë, por nuk kam menduar që unë shpall shërim në emër të Jezusit, në emër të Jezusit. Në emër të Jezus Krishtit, po lutem edhe një herë për motër Marcelën, Zot Perëndiu në sjell përpara teje motër Marcelën, Zot kërkoj që zemra e saj të hapet, të njohë ty, të flasë me ty, të dëgjoj fjalën tënde dhe të zbatoj fjalët e tua. Faleminderit o Zot që ti e do këtë motër, që ti e ke dashur kaq shumë edhe do kaq shumë si bebe në syve të tu. Faleminderit o Zot që ti ja ke fshirë të gjitha mëkatet. Në emër të Jezusit, ajo s'ka mas një mëkat, ajo s'ka mas një gabim, ajo është e mrekullueshme në emër të Jezusit. Dhe gjithashtu Zot, unë thyë dhe shkatëroj çdo mallkim të trashëguar në emër të Jezusit. Thyë dhe shkatëroj çdo mallkim, çdo sy të keq që e ka parë motër Marcelën, e shkatëroj në emër të Jezus Krishtit. Dhe gjithashtu kërkoj Zot që ti të hetosh zemrën e saj, nëse aty ka pak errësirë, pak urrejtje, pak urrejtje, pak përgojim, pak inat, pak mërzi, pak dëshpërim, fshije, të mos ketë asgjë nga këto, le të ketë zemra e saj gëzim, nga zëllim në ty, o Perëndi, nga zëllim në ty, o Zot, nga zëllim në ty, o Perëndi. O, haleluja, Zot, haleluja, Zot, që ti e ke bekuar këtë çift, o Zot, me dashuri për njëri tjetrin, o Perëndi, me dashuri të madhe për njëri tjetrin, o Zot, sepse ti, o Perëndi, ke thënë që dashuria i falë të gjitha. Ato kanë falur njëri tjetrin, kanë falur njëri tjetrin, kanë falur njëri tjetrin për gjithçka. Dhe përqafohen dhe dashurohen dhe lumturohen në ty, o Jezus. Dhe janë falendërues ty, o Zot, që ti i do, Perëndi, që ti i ke mbrojtur nga ferri të ty, o Zot, dhe ti i ke zgjidhur për në parajsë, Perëndia im. O Zot, faleminderit për të dy, për vëllai Albionin dhe për motër Marcelën. O, sa e mrekullueshme është që të dy një çift të jenë së bashku përpara teje, Zot, duke të lutur ty, Zot. Sa e mrekullueshme është dhe sa shumë bekime derdhen në këtë familje, në fëmijët e tyre që kanë apo do të kenë, Zot. O, haleluja, Perëndi. Në emër të Jezus Krishtit, unë i laj me gjakun e Krishtit të dy. Unë i laj me gjakun e Krishtit të dy dhe shpall mburoj hyjnore për të dy, për të dy në çift. Në emër të Jezusit, unë dhe vëllezërit e mi këtu në grup lutemi dhe themi amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Përshëndetje më të gatë ndysha, një se ka ardhur, në emër të Jezusit të bekoj, në emër të Jezusit. Po, shërim të shpirit për Marcela. Bën një lutje motër, në naime ka frikë nga lufta, ka panik lufta, po, unë jam lutur për... Jam lutur dhe për njerëz të tjerë, për motrat e vëllezërit të tjerë nga Kosova, dhe po lutemi bashk tani, të gjithë bashk. Ne do të lutemi, edhe ju jeni dakord me mua, kundër frikës që ndodhet në të gjithë vëllezërit e motrat kosovar, të cilët e kanë kaluar këtë ankth, dhe ato jetojnë me frikën se po ndodhë sërish, sepse kanë parë vdekje me sy, por ne themi, shporu Satana në emër të Jezusit, ti nuk i kujton me asnjë të shkuar këtyre njerëzve në emër të Jezusit. Ato janë në paqe dhe do jetojnë në paqe. Kam pak kështu, kur lutem në publik, ju kam vënë dhe të tjera, kam atë mirakun që Zoti na thotë, "Ato lutini aty te dhoma juaj, mos bëni si ato në sinagog, që ngrejnë duar për tasin e kështu, të luteni në heshi në dhomën tuaj dhe unë betojmë që unë e bëj këtë gjë." Kur unë lutem, pastaj unë lutem për të gjithë ju që ishit me mua dhe gjithë motrat dhe vëllezërit që unë kam në grupet ku unë studioj Biblën apo lutemi. Po shumë okej, okay, ne bashkë, ne s'kam me njëri tjetër këtu. Unë, ju dhe Zoti. Edhe po lutem. Sepse gjithashtu Zoti thotë që kur bashkoni dy ose më shumë persona, gjithçka që do të kërkoni do ta merrni. Okej. Okay. Ja ku jemi mirë me fjalën e Zotit.
O ai të dashur, o baba im, ku të është dërzuar shpirti im, o atë që lartë, ti që më ke kryuar që në embrion, ti që më rilinde në Krishtin, ty po të lutem në emër të Jezusit, në emër të Jezusit, në emër të Jezusit. O Zotë im, dërgo frymën tënde të shenjtë, o Zotë, dërgo frymën tënde të shejt, Perëndia im, për të fshirë, Zot, kujtimet e tmerrit, ankthet e së shkuarës, tek nëna e motër Kesferë. Kefserës, faleminderit, Zot, të të përgjërojmë, Perëndia, kërkoj që ti të fshirë, Zot, të gjitha kujtimet e të mershme të të shkuarës tek motër Kefsere, të gjitha tek nëna e motër Kefseres, të gjitha frikrat dhe Zot, në emër të Jezusit, të gjitha luftrat personale, apo luftën që ajo ka mund të ketë përjetuar në Kosovë, apo në vëndin ku ajo ndodhet, në Kroaci, nuk e di ku, të gjitha lufta që ajo ka kaluar në jetën e saj familjare, ti fshish, Zot, të fshish kujtimet e hidhura, Perëndi, të fshish gjithçka që e frikson atë motër. Unë e shpall në paqe, në harmoni, në sigurinë e Zotit, në mbretërinë e Zotit, në lumturinë dhe ngazëllimin e Zotit, nënën e motër Kefseres, në emër të Jezusit, në emër të Jezusit, e shpall në gëzim, sepse Zoti është mburoj hynore e ti. Sepse Zoti është mburoj hynore për ty, për të gjithë motrat dhe vëlezërit në Kosovë, për të gjithë motrat dhe vëlezërit që janë të kryshterë dhe ndodhe në territore që i ka shteti serb, për të gjithë motrat dhe vëllezërit që ndodhen në Maqedoni, në Kroaci, të cilat kanë këto probleme të konflikteve ndërshtetërore. Në emër të Jezusit, në emër të Jezusit, unë shpall çlirim nga çdo frikë. Unë shpall gëzim në zemrën e motër e nënës së motër Kefserit dhe shpall gëzim, paqe dhe siguri në Zotin. Në zemrat e të gjithë motrave dhe vëllezërve që kanë këto ankthe të frikës. Je i fortë dhe trim, thot Zoti. Je i fortë dhe trim. Dhe ne kujtojmë Zotit këtë premtim. Mos shiko as majtas as djathtas. Zbato ligjin e Zotit dhe je i fortë dhe trim. Në emër të Jezusit, në emër të Jezusit, duke përqafuar fort këtë nën të dashur dhe të gjithë motrat dhe vëllezërit që deri pas e kanë tash kishin frikë, dhe duke u thënë që Zoti ju do dhe ju mban në krahët e tij, them amen. Amen, amen, amen. Asnjë frikë. Zoti na do, na mban në krahët e tij, ai siguron gjithçka për ne dhe ne nuk duhet të kemi asnjë frikë. Asnjë frikë, madje një motër po më thoshte mbrëm që po tha, kështu thomi me dhe atë kohë kur do ndodhte lufta në Kosovë, por ajo ndodhi. Këto janë mendime të djallit, ai të sjell ty se shikon edhe më parë. Ki besim thon, nuk do të ndodhe, nuk ka luftë. Nuk ka luftë në emër të Jezusit. Motra e Albion, kam shumë respekt. Marcela është motra e Albionit. Po tani na thonë se ne po lutemi, ai ka thënë mua, si apo motra e Albion, kam shumë respekt, edhe ne të duam shumë, po ai tha që nusja ime ka sytë kush. Edhe ne po lutëm për nusa, por bekojmë fort vajzën tënde, ty, Albionin, nëse ai ka nusën e Albionit, vetëm na shkruani qartë që mirë, nëse ai ka një nusë tani, ne e kemi bekuar e kemi shpallur çift të lumtur. Por në planet e Zotit është një martesë për Albionin, edhe nëse ai nuk e ka, ai do të jetë shumë i lumtur me nusën që do të ketë. Për mua se më mori pronare për punë dhe më tha nga marsi mund të fillojmë. Ervis,
E vezi, Zoti të ka thënë ty që kërko dhe do të marrësh, trokit dhe do të të hapet, lyp dhe do të të jepet, tek Mateo. Tek Mateo? Jo, tek fjalët e urta. Po ç'ndodhi kështu? Unë po i mbaja mend gjitha gjërat. Te fjalët e urta, 26. Po, te fjalët e urta 26, shikoni aty tek një nga këto vargje thuhet, Zoti thotë që kërko dhe do të jepet, lyp dhe do të gjesh. A, motra Albion, motra Albion, bekime, bekime, ju bekojmë fort, kalofshi shumë mirë, ti me Albionin, me vajzën, amen, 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 mirë Ervis. Dhe ti ke kërkuar një punë dhe ke gjetur këtë punë dhe do të fillosh në Mars. Ne tani jemi në shkurt, haleluja, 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 kur do të na qerasësh? Vimi që kam të nga Greqia, që do mblej dhe shatja? Do mblej dhe atje ka shumë fruta. Na ndaj ca gjëra të mira, ca kivi. Mirë, po lutem për ty tani. Perëndi, faleminderit që ti ke gjetur një punë për Ervisin, faleminderit që ti e ke bekuar, Zot. Ai do të filloj një punë, Zot. Haleluja, Perëndi. Haleluja, Zot. Haleluja që ti ke punë, ke lekë, gjithçka për fëmijët e tu, Zot. Faleminderit Zot që ai do të filloj punën në Mars dhe ti do ta bekosh punën e duarve të tij, Zot. Bekoj atë pronar, Zot, që ka dhënë shumë vëllai Ervisin, Zot, dhe të lutem, o Perëndi, bëj që ai të jetë i frytshëm në punë, Zot. Të jetë i frytshëm në punë, Zot. Pa u lodhur shumë, të fitoj shumë dhe të bëj punë shumë në emër të Jezus Krishtit. Në emër të Jezus Krishtit, unë e bekoj vëllai Ervisin dhe punën që ai ka gjetur. O, faleminderit Zot, faleminderit Perëndi që bitë tu nuk i bëjnë, nuk i thonë jo punës, por ato punojnë ndeshmërisht dhe ti siguron Perëndi ndeshmërisht gjithçka që atyre ju duhet. Haleluja Zot, haleluja Perëndi që ti e do kaj shumë vëllai Ervisin dhe ke bekuar me këtë punë Zot. E ke bekuar me këtë punë Zot. Ai të falenderon ty o Zot. Ai të falenderon ty o Zot. Ai kërkoi një punë dhe ti ia gjetë punën. Të të përgjigjëm o Zot të fillojë sa më shpejt me 1 mars të filloj punën Zot, të jetë mirë pa guar, të jetë i lumtur, ta bëj punën me qetësi Zot dhe të jetë i respektuar me pronarin Perëndin në emër të Jezusit, unë lutem dhe them amen. Se patjetër që ne duhet i respektojmë pronarët, ato duhet na respektojnë ne. Po ju flet një, un kam pasur raporte shumë të mira, por gjithashtu kam pritur kështu në kokën time. Por un gjithmonë drejtuese që kam pasur, kam për pak në kokën time, por kam patur raporte shumë të mira, do me thëmë. Tani, ndo një përjashtim ka, kur nuk janë. Por fakti që jam e mirë, kam dhuruar gjithë shka, lafti Jezusit, Jezusit është i mirë në mua, kam dhuruar, do me thëmë. Tani, po të më të gjojnë ato, thëmë, ka dhuruar. Po ku guxonim neve? Ku guxonim neve ti thonim diçka se ose s'kishin ku të më kapnin? Ç'a do të më thonin mua? Unë e bëja punën time me shumë qejf, me të vërtet, me të vërtet. Unë e dua punën time, edhe jam e parime që kudo që ti shkon për të punuar, nuk të jep njëri lekët kot. Edhe e bëja me shumë qejf, me shumë qejf. Madje ndonjëherë, për shembull, atë drejtorin që unë kisha një herë që kam patur drejtor që e kisha ndërmend tani, që përveç ishte se un bëja dhore të 6 dhe pas dhore 6 dhe nga që nxënësit kishin shumë nevoj dhe kishin provimet e fundit, provimet e klasës 9, edhe un punoj kaj shumë dhe kishte mendjen për të ikua, e thoshte hajte marim furgonin tani të ikim që në orën 11:30, ato gdhëja se mos kam për të mësuar gjato, po un nuk të roja dot sepse të gjithë nxënësit e mi ishin fëmijët e, si fëmijët e mi, gjithmonë, edhe ndjeja këtë përgjegjësinë në punë, shumë. Do me thëmë, mua më është dashur, kam punuar 14 vjet mësuese, dhe më është dashur të punoj dhe të studio njëkohësisht, dy fakultete dhe master dhe puna dhe punë nuk është që kam patur pa kohë. Ka arritur koha që unë kam pasur edhe 30-32 orë, një periudhë në vorë, për shumë, kam dhënë dhe anglisht dhe frëngjisht. Pasaj kam dhënë edhe gjuhë shqipe, edhe anglisht, edhe kur ishte kjo koha,
Unë isha kaq shumë e mërzitur edhe për një nxënës që nuk ishte dalë në rezultatin që unë prisja, domethënë. Edhe pse kisha kaq shumë bingarkesë, unë planifikoja, bëja mini testet, punë të veçantë për atë nxënës. E kisha shumë problem. Domethënë, nuk isha unë nxënës ngelës, do të punoja fort. Mbaj një herë, djali e kishte emrin Orgesto, ishte në Varr. Edhe ky filloi me shumë qef anglishtën, ishte një nxënës që merrte nota të ulta në lëndët e tjera, po filloi shumë me qef anglishtën dhe filloi të merrte 7, 6, 7, kështu 7, 6. Edhe një ditë nuk i kishte marr, domethënë për 2 pikë më duket nuk kishte marr 6, kishte marr 5. Ose të cajmër si të kam qenë unë, po ja, e kishte kaq të thjesht kështu. Edhe kur shkova në klasë, unë isa për t'i thënë 1000 gjëra, po kjo kishte marrë 2-4 atë ditë, edhe jo vetëm që si thash ato 1000 gjëra, po s'mund t'i vendosja se do isha e pa drejt më të tjerët, nëse do t'i vendosja 6, por i thash, ti do të bësh dhe një herë provimin, do të bësh një provim tjetër, po pse ose isha kam dalë kesh? Jo, nuk e dalë kesh, ke dalë shumë mirë. Po unë kam shifë që ti të bësh edhe një provim tjetër. Ke dalë shumë mirë, po do të bësh edhe një provim tjetër dhe i dhash alternativën B. Lafti zotit mori 7 pastaj. Mirë. Nesër, në orën 4, po, do të apësh anglishtën ujtë, ti s'më ke dërguar ende ato që të kam thënë. Shkrimet. Amen, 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 amen. Po. Amen, amen, Dalbion, Marcela. Edhe për motra. A, Dani, Albionim dhe Marcela janë të dy çift. Por ndodhet dhe motra Albionit. Edhe vëllai jot, Ilir, amen, amen për të gjithë ju. Unë lutem për ndihmën e emër të Jezusit që ju të gjithë së bashku të falenderoni Zotin që e keni njohur, të falenderoni Jezusin që ai është me ju. Pranojeni Zotin, nëse jemi miq tek Facebooku im, unë e kam shpërndar, por mund ta gjeni edhe në internet lutjen e shpëtimit. Dhe bëni lutjen e shpëtimit, thoni o Perëndia, pranoj që jam mëkatar, të kërkoj falje Zot për të gjitha gabimet që kam bërë në jetën time. E pranoj që Jezus Krishti është Shpiri yt i përlëvduar, është Zot dhe shpëtimtari im, edhe themeja Zot në zemrën time dhe dua të ndjek ty dhe të gjitha këshillat e tua, thuaj. Dhe të lutem o Zot, më laj me gjakun tënd dhe më rilin, të jem edhe një herë si, me zemër në një foshnja, ashtu si një fëmijë, si një foshnjë që të mos zgaboj më kur, Zot, dhe të ndjek ty, Zot. Dhe do të lexoj, premtoj Zotit që do të lexoj fjalën tënde e Biblën. Amen. Dhe wow, çfarë mrekullie, ju keni bërë një kishë tani aty dhe Zoti është me ju aty. Aleluja, amen, amen, amen. Zoti është me ju aty. Ju jeni të gjithë bashkë një familje dhe jeni një familje në Krishtin Jezus. Aleluja. Mirë. Unë tani, po ju bekoj fort në emër të Jezusit, më duhet të largohem se vajza ime është duke qarë. Thank you Jesus Christ that I am your family. Jesus Christ that you're your family. Oh, I really love you, Brunilda. You're his family. I really, really love you. I love the way you write. I love the way you explain things. I love the way you pray, and you are my special friend. I don't know if it is your son or your daughter. Nuk e di nëse është djali apo vajza jote që shkruan, por motër Brunilda, unë të dua shumë dhe admiroj se na adhurojnë vetëm Zotin mënyrën tënde të luturit. Edhe të kam shumë zemër, ju kam shumë zemër të gjitha. Okay. Thank you God that motër Brunilda, everybody here, me and everybody else is in your family. Thank you God. Faleminderit Zot që motër Brunilda dhe unë dhe kushdo këtu jemi në familje. Jeti vet. Okej, duhet të bësh vetë detyrat. Nesër në orën 4 do të jap mësimin tjetër të anglishtes sepse sot nuk e dash se s'kam, po duhet të bësh edhe ti detyrat në anglisht. Jeti vet. It means that you can speak very well English and we can speak together on private. My daughter. Mirë, të bëj një lutje për ju dhe familjen. Hajde të më. Oh, Bekim. Oh,
kemi mami. Nëse bukur i lej. Ush far do ti mami? I need to go this way. You need to go that way? Why do you need to go this way? She needs to go that way, Mother Brunilda. She needs to go that way. Mirë, se mbarojmë Biblën në anglisht, pas e fillojmë në italisht. Okay, po bëjmë një lutje. Perëndi i dashur, të falenderoj për këtë ditë, Zot, dhe falenderoj Zot që ishte një takim i çuditshëm, por i bukur me vëllezërit dhe motrat e mia, Zot, ne kaluam kohë me ty, Zot. Faleminderit O At, faleminderit O At, faleminderit O At, faleminderit O Zot, që ti na mban në sigurinë dhe mbrojtjen tënde, Zot. Faleminderit O Perëndi që ne kemi ditë të gjata dhe të lumtura në ty, në shtëpinë tënde, Perëndi. Ashtu siç thot edhe psalmi, O Zot, ashtu siç thot edhe psalmi që pasuria, mirësia jota, O Perëndi, do të na sigurojnë, pasha, mirësia dhe pasuria jote do të na sigurojnë gjatë gjithë ditëve të jetëve tona në shtëpinë e Zotit. Faleminderit O Zot, Psalmi 23:6. O Atë Perëndi, unë të përgjërohem, Zot, kujdesut ti për familjarët e mi që ti kam lënë ty në dorë, Zot, faleminderit për burrin tim, O Zot, që a ishtë një burri bekuar, Perëndi, që ti e ke shpëtuar, Zot, që ti e ke falur, e ke mëshiruar, që ti e ke çliruar nga kthetrat e çdo të ligu, Zot, dhe unë e shpall të çliruar nga kthetrat e çdo kurrë dhe çdo mashtrimi, Zot, në emër të Jezusit, e shpall të shëruar, Zot, im, e shpall të shëruar në emër të Jezusit, dhe urdhëroj të shtuhet nga burrim kjo idea që u plaka. O Zot, ai nuk është i plakur, ai sapo ka rilindur, Zot, në emër të Jezus Krishtit. Unë shpall frym jetë te burri im, te Gloria vajza ime, te vajza ime e vogël dhe te unë, Zot. O faleminderit O Zot që ne kemi jetë të gjatë dhe të shëndetshme dhe të bekuar, Perëndi. Faleminderit Zot. Unë po kështu lutem për secilën motër dhe vëlla, Zot. Unë lutem për motër Brunildën dhe familjen e saj, Zot. Ta bekosh fort, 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 Zot. Ti e di, O Zot, për çfarë ka ajo nevojë, Zot. Bekoj, O Zot, me plot bekimet e tua, Zot. O faleminderit O Zot që bekimet e tua janë të pafundme për motër Brunildën. Bekoj vëllai Lirin, Zot. Fuqishëm, Zot, për gjithçka që ai ka nevojë, Zot. Faleminderit që ti e përdor, që ai ka ungjillizuar, Zot, që një drejtor banke është shpëtuar. Faleminderit O Zot për vëllai Visin, për punën që ti ke gjetur. Faleminderit për motër Marcelën, për vëllai Albionin, për vëllain e saj Lirin, për motrën e vëllai Albionit, Zot. Faleminderit Perëndi për motër Fatikon, Zot, faleminderit O Zot për të gjithë që ndodhen këtu, Zot. Faleminderit, faleminderit në emër të Jezusit. Për motër Marcelën, Zot, për e kemi thënë, për vëllai Visin, për të gjithë që ndodheshin këtu, Zot. Faleminderit, Zot, falënderime të pafundme. Dhe mi beko fort fuqishëm të gjithë në emër të Jezusit, unë lutem dhe them, amen, amen, amen. Mirë, bekime, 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 po largojmë. Së mos futem pak më vonë, Kristos, okej, okay, bekime, Kristos, Diana Zeneli. Lutin e për vëllezit e mi nuk më flasin, motër. Diana Zeneli, Zotit të bekof motër ty dhe familjen tënde dhe ushqimin tonë me bollëk në shtëpin tënë dhe ushqimin. Ok, amen, do të lutemi tani. Zotit të bekof motër. Diana, që nuk më flasin motër. Ok. A Perëndi i dashur, merë këtë vajzë, O Zot, merë në mbretërinë tënde, në frontin tënd, laj me gjakun e Krishtit, falë dhe mëshiroje, Perëndia im, në emër të Jezusit, O Zot, të përgjërojmë kujdesi për motër Dianën. Se pare, Zot, u kërkoj shërim të plot të motër Dianës, O Zot, zemrën e saj, Zot, dua që ajo të rëzoj ty zemrën, Zot, të të rëzoj ty shpirtin, Perëndia im, të jetë falenderuese, O Zot, që ti e ke zgjedhur për të qenë kisha jote, dhe ne të gjithë jemi nusja jote, Zot. O, faleminderit, Zot, që motër Diana është pjesë e nusës tënde, është kisha jote, Zot, është nusja jote. Faleminderit që ti e do, Zot, bëhet të denjë, O Perëndi, për mbretërinë tënde. Të lutem, O Zot, nga maja e flokëve deri te gishtat e këmbëve, laje me gjakun tënd, fale dhe mëshiroje, ndryshoje 360 gradë, Perëndi.
360 gradë, o Zot. Në emër të Jezus Krishtit të Perëndi, bëj atë motër që të fali vëllezrit e saj, të fali dhe ti më shiroj vëllezrit e saj dhe ti doj, Zotë e. Në emër të Jezus Krishtit, kjo frymë e mos faljes e zënës nuk duhet të ekzistoj kurrë se si në vllazni, Zot. Por gjithë se si, Perëndia im, ajo duhet të vazhdoj në ty e gëzuar dhe e lumtur që të ka ty. Dhe ajo të lutet për vëllezrit e saj, të vetëm të lutet dhe ti, o Zot, do të bësh mrekullin. Ti do të bësh mrekullin. O Zot, të përgjërohem, ngreje lart, mbushem me hiret e tua. Ngreje lart, aq lart, në optimizëm, në gëzim, në lumturi, në falje, në një shpirt të bekuar, aq lart sa ajo, Zot, të jetë si një magnet për vëllezrit e saj, të thonë ato, po shikoj një sekond, sa mirë që shenka, po çfarë ka që është kaq mirë, ta duan, o Zot. Ta duan, o Zot. Edhe Jozefin nuk e donin vëllezërit e tij, Perëndi. Nuk e donin, por ai i deshti, i fali dhe ato ndryshuan. Dhe pastaj ai u dha ushqim dhe i mori të gjithë në Egjipt për të ushqyer. Në emër të Jezus Krishtit, vëllezërit e tu i laj me gjakun e Krishtit, o Zot, të zbuti zemrat e tyre, Perëndi. Çdo frymëzënie larg prej nesh, çdo lloj frymë e tyre e inatit ta larg prej nesh në emër të Jezusit. I marrim dhe i lidhim në shkretë të tjera përgjithmonë të rinat të lidhura në pushtet e përjetësisë. Kur të mos prekin ato apo neve. Dhe Zot, bekoj vëllezërit e motër Tjana, Zot, bekoj motër Tjana, o Zot, që të ketë vetëm Pashe dhe një komunikim të dur për një njeriu të denjë të krishterë. Amen. Okay. God bless you. See you another moment. I'll be here again at 4 o'clock tomorrow. Bye. See you. Tjetër kush ishte? Amen, faleminderit, shumë faleminderit. Zoti ju bekoft, God bless you too. Bye, see you. Shkoni në YouTube dhe dëgjoni lutjen e Zotit në gjuhën e Jezusit, është shumë e bukur. E kam thënë në fillim të videos së parë, dhe tani mund ta dëgjoni prapë, lutjen e Zotit në gjuhën e Jezusit.